Që nga femiria ka filluar me këtë senat. Shefket Fera nga Shkupi është artari më i vjetër që ka mbetur në qashinë e Shkupit. Puna e tij veçohet me kombinim të tradicionales dhe modernës. Arin që shohim në vitrinat të dyqaneve bëhet nga angazhimi specifik, preciz dhe të jetë kreativ. Çdo gjë fillon nga shkrirja e qirit. Po që 45 vite i ka që mirëm me këtë zanat. Këtu jemi në punëtëri, pregaditjen e partë landës e bëjmë, si mbas porosijave, dukatit, argentit, kreti bëjna, si mbas porosijes prej qarshijes Shkupit, vinë në porosisin i kemi këtë pregadit me si unaza, si kret, kjo landë e parë që fillon. Një zanat i rallë, por punën që bën Fera është artë. 35 vjetë mund është kjo. Pisë se ka njësë më fëminia, këtë të nga ka shku, kështu që tash jemi profesionalistat gjithë dhe po ponojmë si mbas standarteve qysh e lipin këtë Evropa e... A është njëra prej matë vjetërve këtu brenda qashisë Shkupit? Po, na jemi, unë ka dhe matë vjetër, po që tash e në kanë shku ato generacija e tashme është, na jemi pak si matë vjetër. Për këtë lloj pune, qyteti i Shkupit është i njohur kohë më parë. Por duket se bashkëpunimi më të madh për shitjen e tij e kanë me Kosovën. Ani pse sipas Feras, shkaku i pandemisë, porositë kanë mbetur vetëm brenda Maqedonisë Veriore. Tash këto dy vitet e fundit se pandemisë, tash vetëm me Maqedonisë më shumë, inshallah liromi. Edhe do të këshirme edhe jashtë. Ma herët keni pas edhe me vendet të rajonit, apo? O, si gjithherë me Kosovën, ne kemi numër një Kosovën, pa të nëzbonët hiq. Ndonë se për këtë punë, duhet një mund të kërkohet disa ditë që nga hegjë të bëhet një bizëllëk i artë. Në fund çdo gjë harrohet, thot artari nga Shkupi. Kjo është shumë e rëndë kjo, po me dëshirë që e ka njëri vetë, i duket shumë e letë se... Kur ta mirësh me e prodhu një sen, duesh me pas merak. Edhe ashtu që i knaqesh të e punu, edhe kur të mërin finalizimi, je i knaqesh me atë model që e ki bo. Droje ti që po i kalojnë vitet është mos interesimi të rinjeve që të vazhdojnë këtë zanat. Landa e parë, si që thash, në Qiri, vënohet të kjo këtu të shkojmë pak të demonstrojmë si që duhet. Të kjo maqina këtu, këtu hidhet qiri, është që është një landë e parë, pastaj këtu i nxjerrmi kallopat, e trusmi këtu trak, edhe del kallopi, që forma e unazës. Qashia e Shkupit është mbushur me dyqanet e artarëve dhe sigurisht se janë një atraksion i veçantë edhe për vizitorë të shumtë.